lufta, që për interesa personale, mori peng Partinë Demokratike në këto dy vite, ka ardhë me një fatur të jashtëzakonshme për Shqiprinë dhe për Shqiptarët. Kjo të regon se verbëria nda interesit personal, indiferenca nda interesit të një grupit madhë njerëzish të cilve, ju premton gjithë shka dhe pastaj lënë mes rrugës, është një kosta e papërballueshme, jo thjesht dhe vetëm për një parti politike, po si që kam paralajmëruar prej shumë kohësh për Shqiprinë dhe Shqiptarët. Ne e kemi jetuar një pjesë prej nesh, fatmirësisht jo një prej kandidatëve, po një pjesë prej nesh e kemi jetuar kohën kur Shqipëria nuk kishte opozitë. Kur opozita nuk ekzistonte dhe pushteti bënte çdo donte me fatin e njerëzve. Ne nuk mund të rrezikojmë të kthehemi në të njëjtën situatë. Pa diskutim, një qeveri e papërgjegjshme, që nuk do t'jap llogari, do të bëj gjithçka, siç po mundohet të bëj gjithçka. Spari ka hedhur duart në fytë Spakut. Ta kërcënuar, për ta intimiduar, për ta friksuar, për ta kontrolluar. Tani që hetimet po rrëzojnë njëri pas tjetrit antarët e kabinetit dhe ata vetë, duke filluar nga ai që është narrati, ish dyshi, po tregojnë me gisht nishin si përfituesin kryesor dhe mbrojtësin kryesor të korrupsionit kësaj qeverie. Pa diskutim, detyra jonë si qytetar, e në veçanti detyra opozitës politike, është i thotë ndalë çdo përpjekje të atyre që kanë pushtetin, që kanë qeverisin, që kanë ekzekutivin, për të intimiduar drejtësinë, aq më shumë kur ky intimidim vjen drejt për zdreti si pasoj e zbulimit të aferave të mërshme ku janë zhytur të gjithë.